Vetëm një argument tjetër. Ne më shumë se kur sot kemi nevojë për një platformë të munguar për shëndetin mendor të opinionit publik dhe të qytetarëve. Sepse në këtë vend nuk flitet kur. Për kryeqytetin. Po për kryeqytetin po flasim, meqense. Do të them këtu dhe jo në Durrës për shkakun. Po më un po them për kryeqytetin meqense kemi kandidatin e Tiranës. Ky është problem për gjithë Shqipërinë. Por këtu nuk mbahet përgjegjësi kur për shëndetin mendor të opinionit publik dhe shëndetin psikologjik të opinionit publik. Dhe në botë, ti e di shumë mirë, në Amerikë, në Evropë, është në rendin e parë të çështjeve që trajtohet. Sepse ne sot, po të marrë statistikat e shërbimeve psikosociale të vendit, jemi me tregusit më katastrofik. Stresi dhjetuar në komunitet. Po pikërisht pra. Po mirë, po është një pikë, duhet të jenë pjesë e është një pikë që ne kemi platformave. Është një pikë që ne kemi trajtuar këtë Sandër, sepse duke qenë e kam hasur këtë në një studim që kemi pas bër kur kam qenë ENA, ka qenë një studim mbi kohezionin social dhe mungesën e përjashtimeve sociale midis veriut të Francës edhe Marokut. Dhe ka qenë realisht një temë e cila më ka zgjuar interes për ta zhvilluar edhe në Shqipëri dhe ne kemi përfshirë në programin këtë pjesë. Mund ta kish bërë dhe bashkia më parë, kanë hapur një zyrë ato që brenda bashkisë që merret me problemet sociale, por ama nuk janë të fokusuar në këtë aspekt sepse e kanë mendjen të rrisin administratën publike duke paguar me parat e taksapaguesve shqiptar një administratë të fryrë sepse e zhndrojnë atë pasaj në momente fushatë në makineri elektorale. Kështu, bashkia sot ka rreth 8.000 të punësuar, kur në 2015 ka qenë 3.800, janë gati 60 milion euro. Sepse ka marrë dhe 23 njësit tjera. Këtë e debatuam edhe në komision, jo, nuk është kjo. 2015 s'ka qenë kaq. Nuk është kjo. Sa për saksim, ë? E, pra, po nuk është kjo. Ka vetëm 2.000, ka mbi të gjitha kanë 2.000, gjithë pushtet e vendorë, vetëm në këto moment që flasim në gjithë Shqipërinë, ka punësuar brënda kësaj periude të shkurtër, rreth 2.000 punonjës shtes me kontrata, po. Dhe këtë e bëjnë, këto janë dhe vazhdojnë këto gjë. Natyrisht është ndaluar, por e bëjnë këtë për efekte për të përdorur ata si aktivistë apo si patronazhistë në zgjedhje. Keni ju alternativë për ujin e pishëm në kryeqytet? Keni ju një periudhë kohe për ndërtimet, pra të merrni frym, të jepni frym kryeqytetit derisa të keni të qartë strategjinë se si do ndërtohet? Shiko, programi nuk mund të interpretohet në mënyrë të pjesshme dhe vetëm duke me që më kujtohet transporti ujë apo kështu edhe të bëj pyetjet. Ne në momentin që do bëj prezantimin e programit e kam zgjedhur si strategji elektorale do t'i prezantoj në mënyrë tematike. Do të thotë, kur të flas për bie fjala transportin, do aty do të jenë përfaqësues specialistë transportit, grupet e interesit, të cilët do vinë e të shprehin dhe të dëgjojnë